Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Pas rivlerësimit, koeficientët deri në vitin 2017, sa rriten pensionet. Skema për llogaritjen e pensioneve pas ndryshimit të koeficientëve të indeksimit të pagave. Cilët janë 27.000 pensionistët që përfitojnë nga shtesa. Rama zbardh mesazhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Partinë Demokratike. Po prekët gjë me dorë, ju shpallim organizatë të dhunshme. Takimi në Elbasan, kryeministri, mos bëni burg për lulin dhe monën. Pra paskena 3 ditë para 30 qershorit, Këshilli i Evropës tërheq vëzhguesit, Meta thërret në presidencë Ramën dhe Bashën. Çfarë ndodhi me vëzhguesit e huaj? Basha u distancuan nga farsa. Rama ka plan për dhunë në 30 qershor. Një opinion nga Kim Mehmeti mban titullin Më 30 qershor Shqipëria do votoj për turpin e saj. Nga Avni Ponari, keni ende kohë të tregoheni burra. Nga Hamdi Jupe, do votoj. Nga Dardan Mustafaj, avokati Mathias Prinz, PPP, partneritet publik-privat, apo prokurimi drejt për drejt. Dje në Shkodër, pranga biznesmenit, kreu i rjetit të drogës në 7 vende të bashkimit Europian. Në Vlorë, vrau gruan për tradhti, rëfejet burri, nuk e duroja do të më. Maturantët, universitetet, tabela me pikët që duen për të fituar në çdo fakultet. Shkrimtarët, Mira Meksi sugjeron 6 libra për verën, Ylli Demneri, si e zbulova poezin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf në faqen e parë sjell titujt Më 30 qershor Shqipëria do të votojë turpin e saj. Një analizë nga publicisti Kim Mehmeti. 30 vjet nga rënja e komunizmit, Shqipëria ende nuk organizon zgjedhje të lira demokratike. Kryeministrin do ta kishte Zili edhe Escobari kur shkon në fushat i shoqëruar me Mira Polic. Piktori e bëri Shqipërinë vendin ku turpërohesh, ku hajduti, krimineli dhe i pafytyri strehohen në shtet dhe majmen nga varfëria shqiptare. Këshilli i Evropës, në Shqipëri nuk ka garë. Deutsche Welle dhe zëri Amerikës bardhin vendimin e Këshillit të Evropës, tërheqim delegacionin e vëzhgimit të zgjedhjeve të 30 qershorit për shkak të pasigurisë dhe paligjshmërisë së tyre. Reagojnë ekspertët, është hera e parë pas 1990-s që tërhiqet Këshilli i Evropës. Xhevat Mustafa, reforma në drejtësi u katandisë bukë mirë me miell të keq, ndërkombëtarët dhe mjerimi institucioneve. Politika e ditës, Taulan Dedja, Këshilli i Evropës është shkollë demokracie. Erjon Veliaj, 3 ditë për të ndarë nga e shkuara e Tiranës. Besnik Mustafaj, pas një korrikut konflikti do të jetë më i madh. Duro Mustafaj, do bëhen zgjedhjet, po unë çi dua? Një opinion nga Mirela Karabina, letër mësuesve, arkitektëve të shoqërisë. Nga Bedri Çoku, kriza për të folur shqip. Zbardhet vendimi gjykatës së arbitrazhit. Persekutimi qeveritar ndaj investitorëve italian të Agonset detyron Shqipërinë të paguajë 110 milion euro. Ligjiri e migracionit në Gjermani. Prej 1 janarit lehtësohen procedurat e punësimit për shtetasit e huaj. Ja rregullat, kualifikimi dhe dokumentet. Flet specialisti Fadil Kepi. Botohet në fletorën zyrtare ligjiri për trajtimin suplementar të minatorve të nëntokës, naftëtarve dhe metalurgve. Hyrja në fuqi pas datës 5 korrik dhe kushtet për të marrë shtesën e pensionit. Kampionati notit për fëmijë nis me rekorde. Në ditën e parë të garave të notit thyen 7 rekorde. Ministrja Besa Shahini, ti bëjmë fëmijët të merren me sport, larg nga obeziteti dhe veset e këqija. Presidenti Federatës Shqiptare të Notit Agim Çiraku, prania e ministres, mbështetje për sportin e notit. Ja tabela e rezultateve sipas moshave për meshkuj dhe femra. Mozaik dhe aktualitet, Duro Mustafaj, do bëhen zgjedhjet, po unë çi dua. Meri Lalaj, votimet e para pluraliste në Pogradec. Myfit Qorduka, vizita Enver Hoxhës në Pashaliman dhe operacioni parë luftarak në Vuno ndaj diversantëve grek. Hyçmet Zane, masakra greke që nuk kurseu as fëmijët e çamërisë. Alarmante, në 5 muaj rreth 600 qytetarë të prekur nga tumori, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf.
Gazeta Shqiptare, Këshilli i Evropës nuk ka vëzhgues më 30 qershor. Kongresi i autoriteteve lokale dhe rajonale, paqartësi, mungesë sigurie. Lulzim Basha, vendim politik i Këshillit Evropës për të distancuar nga votimet fars. Rama, çdo ditë nga një sajes. Xhelal Mziu, jemi të vendosur deri në flijim. Meta e fton në takim. Edi Rama refuzon. Jam i zënë me zgjedhje. Presidenti kërkon dialog. Kryeministri nuk pranon. Të presë që nga ora 5 e mëngjezit, citohet Meta në faqen e parë të gazetës shqiptare. Sot Meta takon kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Nga Kim Mehmeti botohet opinioni ditës me titull Më 30 qershor Shqipëria do votoj turpin e saj. Nga Jorgji Kote, Versaje re greko-polake, operacioni trafik kokaine dhe heroine kapet në Shkodër kreu i grupit kriminal. Agim Gjakova, shokët që ndimova më spionuan. Rëfimi shkrimtarit që u burgos në Jugoslavi dhe u survejua 30 vite në Shqipëri. Sigurimi shtetit më akuzoi se doja të ndizja luft kundër Beogradit. Ngjarja në Vlorë, krimi në familje, 56 vjeçari, gruan e vrava se nuk e duroja dot tradhtin. Numri i krediteve, raporti i qendrës, 1130 mjek nuk i plotësojnë kushtet për certifikimin. Arsimi para universitar, zbardhen datët e provimeve për sezonin e ri shkollor, ja udhëzimi. Intervista, Angie Biba, te Sport News, jam vetvetja, ekrani çështje zemre, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Koha Jon, reagimi fort europian, braktisim votimet e së dielës. Këshilli i Evropës, një nga institucionet më të rëndësishme ndërkombëtare për standardet demokratike, i ka dhënë një goditje fatale farsës së zgjedhjeve moniste të 30 qershorit. Në mënyrën më të paprecedent për historinë 70 vjeçare të këtij institucioni, Këshilli i Evropës ka anulluar misionin e vëzhguesve për zgjedhjet vendore në Shqipëri, pasi siç deklaruan dje se nuk u ka ndodhur të monitorojnë zgjedhje vetëm me një kandidat. Votime si në kohën e diktatorit komunist Hoxha. E frikshme, Partia Demokratike deklaron se Partia Socialiste dhe forcat qeveritare po u shpërndajnë armë militantëve të rilindjes, të cilët po i marrin për të përplasur me forcat opozitare ditën e diel. Zëvendës kryeministri italian Matteo Salvini, Partia Socialiste po mban zgjedhje pa opozitën dhe kundër dekretit të presidentit, të evitojnë përplasjen, të mos kthejmë skenat e vitit 90. Reagimi, presidenca, sot takim me Bashën në orën 9, Ramën e presim deri në orën 13. Kreu i qeverisë nuk do zgjidhje të krizës. Presidenti fton Ramën në tryez, kryeministri refuzon dialogun. Dibër, Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe qeveria po shpërndajnë armë të militantët e tyre. Reagon policia. Kreu i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, Edi Rama ka skenar për përplasje civile më 30 qershor. Nga Ilir Babarama botohet analiza dhe pushtuesit nuk kanë qenë kaq arrogant. Një analizë nga Zef Sulejmani, shqiptarve u duen edhe haradinaj të tjerë. Zëvendës presidenti Këshillit Evropës, nuk ekziston demokracia pa opozitë dhe pa gjykat kushtetuese. Nga Kim Mehmeti botohet opinioni më 30 qershor, Shqipëria do votoj turpin e saj. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita, histori gangsterësh politik. Është një analizë nga Viktor Malej. Pse gjendja ku jemi me situatë të krijuar artificialisht nuk është e befasishme për ata që i njohin shkaktarët, por e dëmshme dhe e dhimbshme për të sotmen dhe të ardhmen e vendit. Çfarë ka ndodhur në 30 vjet? Pse morali shumicës dërmuese të ish pardesy bardhëve ishte morali gangsterëve politik, pa dinë iman, pa ide dhe ideale, por me shumë hetje për pushtet dhe pasuri. Pa fuqia e kundërshtarëve politik brenda vendit dhe pa sinqeritetin ndërhyrjeve ndërkombëtare, i shpëtuan mëkatarët e mëdhenj nga burgimet e merituara. Tërhiqen vëzhguesit, Këshilli i Evropës, çështje sigurie, ose be Odir qëndron. Kongresi i autoriteteve lokale dhe rajonale në Këshillin e Evropës për arsye sigurie vendosi të rrëqen e vëzhguesve të planifikuar për të sjellë në Shqipëri më 30 qershor.
Nga Arbenduka vinë vargjet për të dashurin Bujar Kapexhiu dhe të tufëzuarit e tjerë. Nga Gjergj Foto, unë komshiu i naftëtarve si një apel për kryeministrin. Raporti, auditi, koncensionet me rrezik të lartë, kontratat nuk po monitorohen. Afatet, hapat si merret kopja e korrigjuar e testeve të maturës 2019. Procedura. Nga Enver Kushi, 27 qershori, dëshmi e tragjedisë Çame në Vargje. Nga Sevo Tarifa, kujtimet e mia për ish kryeministrin Adil Sharçani, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Vjeshta sjell reprezalje në politikë. Pas 30 qershorit ngrihen struktura e posaçme antikorrupsion dhe byroja kombëtare e hetimeve dhe hapen dosjet e pushtetarëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian intensifikojnë lëvizjet. Vetingu trondit gjyqtarët dhe prokurorët që është bllokuar viza nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ngeli në Vetingë dhe Luan Hasneziri me Eugen Beçin. Ngrihet komisioni hetimor, hapet rruga për shkarkimin e Ilir Metës në skaner dhe sekretaria e presidencës. Zbardhet raporti kuvendit për shkarkimin e presidentit. Majoranca 13 argumente kundër Ilir Metës, ja si te i kaloi kompetencat. Përçahet Partia Demokratike, njerëzit e Berishës kundër tërheqjes nga dhuna. Kryebashkiakët vijojnë paralajmërimet për prishje të procesit zgjedhor. Pas presionit ndërkombëtar, opozita ndryshon strategji, tërhiqet nga sulmet dhe nis protestat, tubime 24 orëshe para komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve. EU Reporter, zbarë pra paskenat, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do cilësojnë organizatët të dhunshme nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëse pengojnë zgjedhjet. Meta tenton të ulë në tryezë palët. Rama e refuzon dhe paralajmëron të tjera çmenduri për tij. Basha i shkon sot në presidencë. Ja e vërtetë e tërheqjes së vëzhgusve nga Këshilli i Evropës. Rama përplaset në distancë me Bashën, OSBE vijon misionin. Zbardhet raporti. Ministria e Financave zbulon 35 milion euro dëm ekonomik në njësitë publike gjatë 2018-s. Eduard Duro, njeriu i duhur për Devollin. Një komend nga Besi Bekteshi me titullin Shoqëria hashtag partizane nuk ka zgjidhje civile. Nga Bardyl Beko, dy fytyrësi e Bashës, ndryshe me qarkore në trakt, tjetër në deklarat. Nga Arben Velo, metamorfoza e një sheshi në firë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt Këshilli i Evropës merr vendim, tërheqin vëzhguesit në 30 qershor. Deklarata. Këshilli i Evropës tërheq delegacionin për vëzhgimin e zgjedhjeve. Anullimi për shkak të situatës politike në vend. Misioni ynë zgjedhjet pluraliste. Situata. Meta fton Bashën dhe Ramën për dialog. Kryeministri e refuzon. Alfred Mojsiu. Politika të hartoj një pakt kombëtar për zgjidhjen e krizës. Ish presidenti platformë me 5 pika për ngërçin, të anullohen ndryshimet kushtetuese të 2008-s, hetim për trafikuesit e votave. Një koment nga Koça Kokdhima mba në titullin Vota e Shqiptarve dhe presion i munguar ndërkombëtar. Letra e sotme shkruar nga Gylsen Zhlima, zgjidhja garanton të ardhme në vendit. Mbrojmë demokracinë, nuk e njohim farsën zgjedhore. Forumi, analist, intelektual, artist dhe politikan, apel për bojkot. Zgjedhjet janë një partijake dhe të paligjshme. Mariana Cmeta, me ish vjerën u përleshëm para se të vdiste. Ushtarakët, skema e re për llogaritjen e pensioneve. E drejta për përfitimin e pensionit shkon për 7 kategori. Kushtet për ndarjen e pagesave të parakoshme dhe pensionit të plot. Dosje, masakrat e zervës në Çamëri në vitet 1944-1945 janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, Qëndrimi, Këshilli i Evropës, nuk vëzhgojmë zgjedhje pa pjesëmarrjen e opozitës. Këshilli i Evropës refuzon të dërgojë vëzhgues për zgjedhjet e 30 qershorit, duke ngritur shqetësimin se nuk mund të monitorojnë një proces me një kandidat dhe pa mundësi alternativash për qytetarët. Pse është e rëndësishme të rreqe e Këshillit të Evropës? Apo shkohet drejt mosnjohjes së zgjedhjeve të 30 qershorit? Basha, Këshilli i Evropës distancim nga 30 qershori. Rama, nuk është e vërtet. Basha, ne nuk do lejojmë votime të paligjshme dhe farsë.
qëndrimi i opozitës. Ne nuk do të lejojmë që Edi Rama të shkojë deri në fund planit të tij kriminal për të mbajtur me dhunë pushtetin dhe për të destabilizuar vendin. Ne do t'i dalim për Zot Shqipërisë. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Në zgjedhje të lira është diçitura e kësaj karikature. Një opinion nga Kim Mehmeti mban titullin Më 30 qershor Shqipëria do votoj turpin e saj. Nga Artan Fuga, 11 arsye përse nuk do të votoj. Nga Samir Epishti, Shqiptarët nuk kanë shoqëri civile. Goldfinger, goditet organizata e narkotrafikut, kreu arestohet në Shkodër. Një operacion i Europol shojnë arestimin e 42 personave që dyshohet se trafikuan 1650 kg kokainë në Bashkimin Europian. Në Shqipëri u arestua kreu i organizatës me 1 milion euro pasuri. Kosovë-Serbi, demarkacioni, si vazhdimësi e idesë për ndryshim të kufive. Presidenti Kosovës Thaçi ka deklaruar se është për keqardhje që klasa politike kosovare po dështon që të bashkohet për të bërë realitet idealin e bashkëdetarëve të Luginës së Preshevës. Krimet e komunizmit, amaneti Filip Logorecit, të riut që vdiq nga torturat në burgun e Shkodrës. Qastet e fundit dhe amaneti Filip Logorecit, lëm bashkëvojësit e ti të qelis, Zev Staku, historie të rënditse e gjimnazistit Shkodran. Reportaj nga Mark Brunga në bregdetin fantazm të plajit të Godullës. Në prënsit gazetës Mapo, sot është suplementi sport, intervista, reja, jam më të mirët e Shqipëris. Analiz, roli Juventusit në sistemin që po vret futbolin italian. L'Ekip, jaçmimi i vërtet i Mbappé, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema, nga përballja frontale te bojkoti, si u zbut Lulzim Basha, deklaratat e krye demokratit që tregojnë ndryshimin e qëndrimeve të tij. Nga Merobaze botohet editoriali me titull Zjarvënsi që do të përzgjedhim më 30 qershor. Mojsiu dhe 21 intelektual i japin formulën me 7 pika për zgjidhjen e krizës. Italia është shqetësuar nga një eksod i dytë. Matteo Salvini telefonon Metën. Euro Reporter, Shtetet e Bashkuara të Amerikës urdhër për zgjedhje paqësore të dielën, ja si kërcënuan Bashën dhe Kryemadhin. Idejet Beqiri nxjerr faturat Mark Markut, e mora në punë kur ishte i rënuar dhe i pa ushqyer, tani bën sikur smenje. Nga Andi Bushati botohet artikulli Basha Kryemadhi, revolucionar me negocim që po braktisin betejen nga frika amerikanëve. Nga Skënder Minxhosi, ndajeni mendjen, diktatur apo qeveri e rënë. Nga Spartak Ngjela, zgjedhje do të lejohen, do të pranohen, do të njihen. Letra e rallë Lazgush Poradecit për të bijën, Kostandin, e shikon se e rëndë është jeta, por ka dhe njërës të mirë si Kadareja. Antena brenda familjes, Hasbiu mallkon Koçon që e tradhtoi dhe ata që kërcënojnë me luftë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, kriza politike kushtetuese. Shkresa zyrtare e Metës. Presidenti fton Ramën dhe Bashën për takim. Kryeministri refuzon dialogun. Presidenca. Në dieni që Zoti Rama është i zënë me takime, presidenti do të jetë nesër në zyrë nga ora 5 deri në orën 13, duke pritur sërish që kryeministri të gjejë kohë. Deklarata zyrtare, Këshilli i Europës, nuk dërgoj me ekip monitorimi në zgjedhje pa opozitën dhe me një kandidat në garë. Zëvëndës presidenti delegacionit italian në Këshillin e Europës nuk ka demokraci në parlament pa opozit dhe gjykat kushtetuese. Ministria Italiane, Shqipëria, prodhuese dhe tregtuese kryesore marihuanës drejt Italisë dhe Europës. Fushate kryeministrit, Rama pritet me protesta të forta në Elbasan. Qytetarët përplasen me policinë, nuk ka zgjedhje moniste. Një opinion nga Shezai Roka i mban titullin Votimet e 30 qershorit, mazhoranca do të vetë testohet për zgjedhjet e parakoshme. Nga Kim Mehmeti, më 30 qershor Shqipëria do të votojë turpin e saj. Partia Demokratike, Basha, vendimi i Këshillit të Europës vërteton se 30 qershori nuk është ligjërisht ditë zgjedhjesh në Shqipëri. Vendimi i Këshillit të Europës, Gjosha, treguesi i zgjedhjeve jo reale, Biberaj, tërheqja nuk ka ndodhur as në luftë. Dekreti Metës, presidenti kthen ligjin për shërbimin përmbarimor, pikat që shkel në kushtetut.
Pas konsensionit, analizat jo më në qendrën spitalore universitare Tiranë, por te poliklinikat, si po dërgohen me forcë pacientët te privati. Tre vdekje brenda një dite, aksident tragjik në Lushnje, humbet jetën 18 vjeçari, 26 vjeçari vdes pas përplasjes me trailerin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, Këshilli i Evropës, 30 qershor cancelled, është titulli një analize nga Suadela Balliu. 4 ditë para zgjedhjeve, Kongresi Autoriteteve Rajonale dhe Lokale të Këshillit Evropës tërhoqi vëzhguesit për zgjedhjet e 30 qershorit. Rrezikët e mundshme në zonat të caktuara dhe zgjedhjet me një kandidat në më shumë se gjysmën e bashkive ishin arsyet e parashtruara. Ky ishte një sinjal i parë nga ndërkombëtarët që kanë mbështetur deri më tani 30 qershorin. Presidenti fton kryetarët e dy partive më të mëdha për zgjidhjen e krizës. Basha në presidencë, Rama refuzon metën. Rama, pres çmenduri tjetër. Editoriali sotëm është shkruar nga Ervis Iliaze, mban titullin Tri krizat, e pushtetit gjyqësor, legislativ dhe ati lokal. Nga Klementin Mile, bëtojt komenti, a do dëgjohet zëri popullit më 30 qershor? Një opinion nga Kristaj Gjaro me titullin Përse me urra drejt konfliktit një dit pas së nesërmes. Bursa Kadare në Universitetin Europian të Tiranës, si mbështetje për artistët e rinj. Ky vit akademike gjen Universitetin Europian të Tiranës me një departament të ri, atë të arteve të aplikuara. Elena, një avokate në parlament, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Partizani gjen mbrojtës, Lerdës nuk i përgjigjet ekipi. Të kuqt pa busull, munden dhe nuk bindin me loj as në miqësoren e dytë. Vjen një boshnjak në vënd të Atandës, Hebaj, Demat më bën ofert. Kulisat në kasë, ja shfar pritet për Skënderbeun. Enobushi dhe Envihiska analizojnë situatën e korçarve në prag të vendimit. Shtyrja sinjal pozitiv, mund të reduktohet dënimi. Një opinion nga Yliaga mban titullin Sporti në mëshirën e politikës. Kontrata, Rama i lirë pas Europës, kuksi në hall. Daja qëndron, Greca, e vërteta me Tiranën, me sfushori larguar të Gjilani, kunj bardhebluve. Nuk jam tradhtar, por nuk më deshën. Kapiteni i Shqipërisë Mavra firmos të fyrt, ju tregoj pse u ktheva. Mercato, Juventus, pas deliktit afrohet edhe Pogba. Milan, Maldini në sulm për Fekir, Llorente është alternativa. Inter, Conte pa mëshirë, shkarkon nga puna edhe magazinierët. Real Madrid, synon 1 miliard euro nga shitjet, ja plani Perezit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani unë juftoj në numërin ton të telefoni 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Pa më parë do stoja regjin të transmitoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.